nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ka përfunduar protesta e dhjetra serbëve në afërsitë të pikës kufitare në Jarinj në anën e territorit serb. Këta protestues ishin mbledhur pas thirrjeve të grupeve djathtiste të afërta me grupet paramilitare ruse, teksa gjatë disa orëve janë dëgjuar thirrje shoviniste. Gjatë përleshjes me policinë serbe, njëri nga protestuesit është arrestuar. Protestuesit kanë kërkuar lirimin e tij, por ai ka vazhduar të mbahet nga policia serbe. Shumë prej protestuesve janë parë duke konsumuar pije alkoolike, derisa nga videotransmitimi drejt për drejt i kësaj proteste, nga të pranishmit janë dëgjuar biseda se i arrestuar, i ka qenë i dehur dhe i droguar. Protestuesit janë udhëhequr nga Damjan Knežević, që është njëri i afërt me grupin paramilitar rus Wagner. Ata kanë tentuar që t'i afrohen kufirit, por janë përleshur me policinë serbe, ndërkohë kufori ka vendosur tela gjëmbor duke bllokuar kështu depërtimin e tyre në Kosovë. Protestuesit kanë thyer kordonin policor, mirëpo zyrtarët policor më pas kanë formuar një kordon të ri më afër kufirit. Dy persona i kanë vendosur flakën një pankarte në të cilën shkruante Marveshja e Bruxellit, e më pas kanë paraqitur edhe një hartë të Kosovës me flamurin serb. Situata e tensionuar në veri të Kosovës është si rezultati panikut të Beogradit. Kështu ka deklaruar kryeministri Albin Kurti në një intervistë për Der Spiegel. Ai tha se prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po dëshiron që ta kthejë Serbinë në të kaluarën, por se kjo është e pamundur. Duket se Vučić dëshiron ta kthejë Serbinë në të kaluarën, por ky tren është larguar. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ka vendosur në favor të deklaratës sonë të pavarësisë. Nuk ka gjykatë më të lartë në këtë planet, ka thënë Kurti. Sipas tij, Bashkimi Evropian dhe SBA po i bëjnë presion të madh Serbisë të zgjedhë mes perëndimit demokratik dhe Rusisë. E deputeti i Lëvizjes Vendosje Mefail Bajçinovci ka reaguar pas protestës organizuar nga grupe djathtiste në pikën kufitare në Jarinj. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Bajçinovci ka shkruar se Serbia po e vjen skenarin e viteve të 90-ta në Ballkan, duke shtuar se Serbia është në krah me Rusinë dhe Kinën, kurse Kosova me Shqipërinë bëhen dhe Mbretërinë e Bashkuar. Misioni Kforit i udhëhequr nga NATO në ditët në vijim do të zhvillojë një stërvitje të rregullt ushtarake pranë bazës së saj në Novosel. Stërvitja synon të trajnojë njësitë të Kforit për të garantuar lirinë e lëvizjes në një situatë reagimi ndaj krizave. Sipas komunikatës së lëshuar, në këto stërvitje do të përdoren automjete të rënda ushtarake dhe helikopter. Përmes ushtrimeve të rregullta, Kfori teston të gjitha aftësitë e tij dhe ruan nivelin nevojshëm të gatishmërisë operacionale të nevojshme për të vazhduar përmbushjen e detyrave të tij. Ministri Mbrojtjes Armend Mehaj ka njoftuar se Agon Berisha dhe Uran Jahiri kanë diplomuar me sukses të lartë në Akademinë Ushtarake në Gjermani. Po ashtu, Art Sahiti me sukses të lartë e ka përfunduar kursin e karrierës për komandant kompanie dhe është avancuar në kapiten. Ai ka shprehur mirënjohje për shtetin Gjerman, derisa ka uruar ushtarakët për sukseset e tyre, duke thënë se janë ambasador dinjitos të identitetit ton shtetëror e ushtarak. Mëngjesi sotëm ka nisur me të shtëna me armë zjarri në qytetin e Pejës. Rastin e ka konfirmuar për rrethëkënzë dhënësi i policisë për rajonin e Pejës, Fadil Gashi. Sot rreth orës 7:24, policia është njoftuar se në rrugën Bilklenta në Pejë ka pasur të shtëna me armë zjarri në mishtore në Pejë, tha Gashi. Ai ka njoftuar se nuk ka të lënduar, por vetëm dëme materiale, derisa policia ka dalë në vendin e gjarjes dhe po e hetë. Tane po e përmbyllim këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendje. Mirë pafshim në edicionet e ardhshme.